Pjesa e autostradës Tetov Gostivar Shkup të cilën e mbulon sektori për pun të brendshme në Tetov edhe këtë vit në komunikacion logaritet si pjesa e autostradës ku ka ndodhur një numëri mathi aksidenteve, duke mos logaritur rrugët e Tetovës dhe Gostivarit, të cilat edhe më të tje ngelen si rrugë të rezikshme në këtë plan. Përveç aksidenteve të komunikacionit të cilat janë shkaktuar nga kafq, në të shumë të në rasteve nga tjene ndatsak, në këta autostrat shumë shpesh kemi të bëjmë edhe me daljet automjeteve nga rruga para se gjithasht si rezultati mos për së shpetsis me kushtet e rrugës, gjithësish si pasoj e vozitje së shpet, ose parakalimeve të paregulta dhe të pahishme, thuet në një komunikat të policisat e tovës. Për këto dalje të automjeteve nga autostrada si pas vozitve, shpesh si shkak plus janë gropat në autostrat, të cilat në kohrat me shim bushen me uj dhe shëndrojnë në liqenet e voglat të rezikshme, si dhe dëmtimet e shumta të asfaltit. Në një shpejtësimet të madhe, mjafton një mos kujdesi vogël ose koncentrimi ullë që automjeti të umbas kontrolin dhe si pasoj të rëshqas dhe të dal nga rruga, thonë nga policie të tovës. Për shkak kësaj sektori për punë të brendshme në Tetovë edhe një herë apelon deri tek vozitësi që të mos shpejtojnë në rrugë, veçanërisht në mbrëmje kur është kohë me shi ose ka ngrica në rrugë. Apellojë gjithashtu në që vozitësit të respektojnë shenjat e komunikacionit dhe të kujdesen që të mos hasin do një kafsh në rukë, për arsye se mburoja e autostradas në shumë vende akoma nuk është deri në fund funksionale, dhe ju mundëson kafsheve që pa pengesat të futen dhe në mënyrë të pakontroluar televizi në autostrat. Ndryshe vetëm në piesën e të tovës të autostradas, në 10 muajt e kaluar të vitit, ka ndodhur 114 aksidente komunikacioni me 5 viktima.